Përshëndetje të nderuar miq, pas një pauze, një muaji diçka, po takohemi përsëri. Ishim në vendlindje për pushime, i kaluam një muaj e një javë dhe dje me datë 8 2026, e shtunë u kthyem përsëri në Zvicër. Atje në vendlindje kishim disa punë për t'i kryer rreth shtëpisë dhe pasi që në këto situatat e pushimeve, kur është korrik, gusht, këta mjeshtrit janë gjithë të nxanë dhe në qoftë se nuk keni ndonjë termin të paracaktuar, paraprakisht është paksi problematike në qoftë se ju shfaqet ndonjë problem rreth shtëpisë ku do të kishit nevojë për ndonjë mjeshtër të ndonjë pune të posaçme. Kështu që ne si familje u ballafaquam me disa nga këto probleme dhe fal njerëzve të vullnetit të mirë atje i dolëm prap se prap që t'i kryjmë ato punë, por po e përsëris, pra fal njerëzve të cilët patën mirë kuptim dhe na ndihmuan që të gjenim mjeshtrit të cilët ishin të specializuar për punët që ne kishim nevojë që t'i krynim, dhe kjo nuk është as pak e lehtë në muajin korrik, kur ata të gjithë janë me të vërtet të nxanë me punë, dhe unë shfrytëzoj rastin që të shpreh falënderimin tim nga zemra për 3 burra, për 3 persona të cilët neve na ndihmuan, dhe pikës pari dëshiroj ta falenderoj komshiun tim dhe shokun tim të fëminisë, Ejub Dearin, i cili është një mjeshtër i njohur dhe dyqanin e tij, punëtorinë e tij e ka mu bri xhamisë së Reçicës së vogël. Pra ju kur drejtoheni nga rruga Xhadeja e Gostivarrit, që i themi ne në Tetov, dhe vazhdoni rrugën për në Reçicë të madhe prej nga shkolla bujqësore apo UT-ja të rrethi atje poshtë, pra Ejub Deari e ka dyqanin mu pranë xhamisë, komshi me xhamin e Reçicës së vogël. Ejub Deari është një mjeshtër i njohur gjithandej në Tetov, nuk ka nevojë unë këtu ta lavdroj punën e tij, por unë po e falenderoj atë publikisht, shfrytëzoj rastin gjithashtu që nëpërmjet Ejub Dearit, komshiut dhe shokut tim, unë u takova edhe me mjeshtrin brav punues, metal punues, hekra punues, si duni ju quanja, ose bravar, si i themi ne atje në gjuhën popullore. Yamin Seferi nga Reçica e Madhe, një djalosh, një burr jashtëzakonisht korrekt, i cili bëri çmos që punët që i kisha unë për t'i kryer, i kreu jashtëzakonisht me një sukses të jashtëzakonshëm. E falenderoj gjithashtu nga zemra. Shfrytëzoj rastin që nëpërmjet Yamin Seferit u njoftova edhe me një punëtor apo mjeshtër tjetër, i cili ishte një multitalent sa u përket punëve të ndërtimtarisë, dhe ai quhet Taulan, biemrin nuk ja di, por e falenderoj edhe atë publikisht, sepse është me të vërtet vështirë që në muajt korrik ju të gjeni dikend i cili do t'ja u kryj punët të cilët ju duhet t'i kryeni gjatë këtyre muajve, dhe unë nuk e kisha mundësinë që me këta burra të bisedoja paraprakisht muaj përpara, që ata të kishin mundësi që të rezervonin edhe për mua termine, kështu që unë e shfrytëzoj rastin këtu dhe dëshiroj që ta falenderoj sidomos Yamin Seferin,
dhe të cilit do i bëj një thirrje, një apel që këtë falënderim që transmetoj edhe Ejub Dearit, edhe Taulantit, dhe që u prezentoj këtë video të cilën unë jam duke e bërë në lidhje me këto disa ashtu çështje apo punë të cilat neve na u shfaqen atje rreth shtëpisë, punë familjare, punë shtëpiake, kështu që me një lodhje dhe me një sakrificë na kaloi pushimi ashtu disi më tepër në lodhje se sa në pushim, por sido që tjetë, unë i falenderoj sepse ne fundit kryjm punë, falë Zotit ne i përmbyllëm këta punë dhe u rikthym në Zvicër me një ndërgjegje paksa më të qetë dhe inshallah dëshirojmë si familje dhe apelojmë të gjithë njerëzit, të gjithë komshit që ato punë të cilët atje i kishim për të kryer, inshallah në të ardhmen ata nuk do të ndodhin. Por ja, ashtu është jeta, njerëzit nuk janë të gjithë njësoj, disa i kuptojnë gjërat më drejt, disa nuk i kuptojnë as pak, disave ju duhet një kohë e shkurtër, momente të shkurta, sqarime të shkurta, e disave ju duhet më shumë kohë. Pushimi dhe vendlindja në disa aspekte të vogla, fatkeqësisht vazhdon të jetë ajo streha në të cilën ne kemi lindur dhe jemi rrit. Unë që i kam kaluar 28 vite, kurse në Zvicër gati 38 vite i boj që jetoj dhe punoj, dhe i njoh këta dy botra jashtëzakonisht mirë. Por kur ju bisedoni me familjarët, me miq, e me njerëz pak më të largët, me qytetar, ose nëse i takoni rastësisht në ndonjë kafene, në ndonjë ndej, e kështu me radhë, jo të gjithë e pranojnë kritikën konstruktive që u bëhet në adresë të punëve të cilët nuk duhet të ndodhin, por që ndodhin. E ata ju drejtohen me fjalët e zakonshme, me një refren, duke ju thënë edhe ju të Zvicrës gjithnjë po ankoheni. Jo, nuk është ashtu, ne nuk ankohemi, por kur vim atje, ne për shkak se nuk kemi qenë një kohë të gjatë, vim pra një herë ose dy herë në vit, i shohim gjërat pak me një sy, nga një këndvështrim ndryshe. Dhe të gjitha ato fenomene dhe dukuri negative që ndodhin atje, janë për kritik, dhe ju këte nuk duhet ta kuptoni as si ofendim, as si nënshmim, as si nënvlerësim, por thjesht si një kritik, si një këshill, si një nasihat. Dhe në qoftë se dikujt i është bën ndonjë dëm, ju nuk duhet të kërkoni nga ai të cilit i është bën dëm që ai të vijë tek ju dhe të kërkojë falje, por ju duhet shkoni tek ai dhe të kërkoni falje, në qoftë se bisedojmë në këtë drejtim. Por le që mbetet kjo njerëzve, ndërgjegjes së tyre. Unë nuk dua këtu dikujt që imponoj mënyrën e sjelljes apo të karakterit. Çdo kush le ta mbaj për vetvete, por nuk është në rregull nëpër lagjet, nëpër mohallat e qytetit të Tetovës, deri në orët e vona të mbrëmjes, fëmijët të hudhin me gur, të shajnë, të bërtasin, dhe familjet, prindët e tyre, babë e nënë, të mos kujdesen as pak, të dalin, të marrin ata dhe të futin brenda në shtëpi. Dhe nuk është në rregull që një djalosh ose një fëmijë 12 vjeçar, 13 vjeçar, t'i grah motocikletës me 4 rrota të mëdhaja dhe të vozisë nëpër mohallat e qytetit, ku rrugët janë të shkurta dhe ku mund të dalë ndonjë fëmijë i vogël dhe ta shkel dhe ta mbyt në vend, ose të shkaktoj konflikte e fesat, kjo nuk është në rregull as pak. Dhe kjo përgjithësi ju mbetet prindve, i mbetet babait, i mbetet nënës së fëmijës,
dhe nuk është as pak në rregull o njerëz që në timonin e veturës në preher ta ulish fëmijën e vogël dhe të vozitish në qytet. Dhe gjithashtu babai të ulet në mes të sediljes, të asaj karikës, të asaj motocikletës me 4 rrota dhe pas të ketë fëmijën vajzë të vogël 7 vjeçare dhe para tij të ketë fëmijën pak më të madh 11 vjeçar gjallë dhe t'i gra djali, pra t'i gra dhe ki të ri dhe të qaldiset, të qallomohet, të lazdrohet. Dhe ti nuk guxon ta shikosh ata, e jo më ti thuash, o ti zotni, pse bre kështu, sa ai ta bon, kush je ti? Hajde hec. Pra, nuk e di ku shkojnë këto gjëra, nuk e di se si do t'i edukojnë këta burra, këta prind, fëmijët e tyre, si do t'i përgatitin që ata kur t'i mbushin 17, 18, 20 vjet, ta dinë çka është sjellje mirë, çka është e keqe, çka është për ta ndëshkuar, çka është për ta urryer e çka është për ta lavdruar. Dhe në fundit, si ka mundësi që në një mes, në një ambient ku dominon feja islame, ku ezani në minare thirret 5 herë në ditë, si ka mundësi që xhamitë në qytet të përmbushen dhe gjithë këto lutje të mos ndikojnë që njerëzit të përmisohen, po përkundrazi çdo vit ndodhin fenomene dhe dukuri që janë jo për lavdat, për çdo kritik. Dhe pse duhet të na pengoj kur dikushi e ka një mendim të mirë? Pse duhet të na pengoj kur dikush na e jep një këshill të mirë, na e tërheq vërejtjen për të mirë? Pse duhet kjo të na pengoj? Pse duhet kjo si prind, si një bab i ri, 30 plus moshën? Pse duhet kjo të të pengoj se një më i vjetër të kthehet, qoftë komshi, qoftë edhe më i largët, qoftë qytetar i rëndomt, qoftë qytetar i zakonshëm, dhe të sheh një fenomen të tillë që është në kundërshtim të plot me normat dhe me sjelljet njerëzore? Pse duhet të pengoj në qoftë se të drejtohet dhe kërkon që mos të ndodhin asi fenomene? Pse ti duhet atij i cili është në moshë, sikur babai yt, ti kthehesh dhe ti thuash, kush je ti? A e di se unë ta bëj ta kthej? Hajde shporu, i ka gjenë shtëpinë tënde. Dhe si ka mundësi që fëmijët të lozin, të bredhin nalt e poshtë mahallës dhe të gjuajnë me gur ndaj automjeteve, ndaj veturave që kalojnë aty pari, dhe të ikin që au thejnë xhamat e veturave. Dhe prindit, nanës edhe babës, kjo as pak të mos i bëj përshtypje. Njerëz, o popullim, këto fenomene nuk janë mirë, dhe këto fenomene dhe këto dukuri do të ndikojnë fatkeqësisht që ne të mos rrisim gjenerata të shëndosha. Prandaj, o njerëz, merreni këshillën e mirë për të mirë, merreni një propozim të mirë për të mirë, merreni një kritik konstruktive si konstruktive dhe konsiderojeni atë si konsenzus, si kompromis. Mos e riktheni dhe mos e ktheni në ofendim, në nënshmim, në nënvlerësim, pa qenë as pak e orientuar në drejtim. Mo as pak, as që më hinë në udhë, por në qoftë se jetojmë aty ku jetojmë, në ato ambientet tona, në qytetin tonë, dhe këto fenomene dhe gjëra ndodhin mu në prag të shtëpive tona, pra në rrugicat tona të mahallës, dhe ne të rrim brenda pasif, të shikojmë TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, e të mos na kërcej as pak për fëmijët, ç'bojnë për jashtë?
se si dalin komshit dhe ankohen, kjo nuk është në rregull. Kaloni mirë, uroj që kur të vim vitin e ardhshëm, uroj që në të ardhmen të jemi më të gatshëm, më të përgatitur, që të durojmë pak njëri tjetrin kur mendojmë diçka në të mirën tonë të përgjithshme. Kaloni mirë, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.